Gjithsesi, ishte pak ndryshe Athina, Turin, Athin me Turin në Milano të dielën që lan pas. Nga arkesa qoftë politike, qoftë emocionale, sigurisht që ishte ndryshme, për arsye tashmë të njohura dhe të mirë njohura, edhe retorika e kryeministrit Rama ishte ndryshme në Athin dhe ndryshme në Itali, edhe pse kishte një kontekst të parafort, megjithatë ajo që synonte paktën në këndvëshërimin tim zoti Rama ishte pikërisht rritja e profilit të tij politik, gjë që është mëse normale dhe mëse logjike për çdo lider politik që ta bëjë.